Nesën e gazete në Kosova sot mund të lexoni. Ato ta stopoj çështjen në arbitrazhe ndërkombëtare të 30 milion eurove pa dia bërë në gjykatën themelore të Prishtinës dhe nisja hetimeve nga ana e prokurorisë. Pse duhet të zgjohet sa më shpejt nga zgjumi prokuroria e gjykata për të shpëtuar zhvatjen e 30 milionëve dhe milionave të tjerë përmes skemave mashtruese? A është marrë peng e ardhmja e vendit nga mafia oligarkët e bizneseve dhe lobeve të tyre të inkriminuara? Apo dëshmon mungesa korrumit se ky kuvent definitivisht ka marrë fund? Si po shkatërrojnë drejtësinë politika e inkriminuar nesër dhe shtojca globit? Si po rrezikohet jeta një të mituri pasi doktorët e kanë diagnostifikuar gabimisht? Lexojeni të vërtetën e gazetës nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosova sot.